Përshëndetje dhe mirëmëngjes zonja dhe zotrin, takojmë së bashku në këtë ditë mërkur, datë 27 nëntor, ditë që do dëshironim të ishte ndryshe në fakt, por Shqipëria sot është zgjuar në ditëzie kombëtare dhe flamuri shqiptar është në gjysmë shtis. Tërmeti apokaliptik i ditës së djeshme i 26 nëntorit ka lënë pas 24 viktima, ndërkohë që ka ende njerëz të cilët janë ende në rënoja edhe ditën e sotme do të vazhdojë sërish procesi i kërkim shpëtimit të tyre. Ndërkohë që 650 persona kanë marrë ndihmën mjekësore sepse kanë qenë të lënduar apo të plagosur, 9 prej të cilëve vazhdojnë të luftojnë ende për të qëndruar në jetë. Ka pasur një operacion i cili është zhvilluar për orë të tëra dhe ditën e djeshme më në fund pas 19 orë kërkime, ekspertët grek së bashku me ata shqiptar kanë arritur të nxjerrin nga rënojat Kladi Qato, 25 vjeçari, i cili ka qenë së bashku me 2 gjyshrit e tij edhe me një punonjës të hotelit, pjesë e Hotel Palmës, pasojë e tërmetit në rënoja dhe pas 19 orësh kanë arritur edhe ta shpëtojnë. Informacionet e fundit flasin që pas tërmetit të orës 3:54 minuta të datës 26 nëntor, deri mëngjesin e sotëm janë regjistruar 310 lëkundje të tjera, ku më e forta ka qenë ajo e orës 7:08 minuta, ndërsa pas lëkundjet e tjera kanë qenë edhe me intensitet lartë, po jo ashtu ndjera sa që ishte ajo e orës 3:54 edhe 07:08. Ne do të flasim edhe ditën e sotme për këtë ngjarje, për këtë tragjedi që ka përfshirë Shqipërinë, për këtë dhimbje të jashtëzakonshme jo vetëm të familjarëve, por edhe atyre personave të cilët mund të kenë ngelur të plagosur, të lënduar, e shumë familjeve të tjera të cilët nuk ka një shifër edhe një statistikë zyrtare, por që e kanë kaluar natën e djeshme jo vetëm në qelë të hapur, jo vetëm në çadra, por edhe me një frikë dhe panik të jashtëzakonshëm nga ajo që kanë kaluar një natë më parë. Ne do të vazhdojmë të flasim, do të kemi lidhje direkte me gazetarët tanë të cilët janë në terren, ndërkohë që është njoftuar se sot në orën 7 mëngjesit do të zhvillohet edhe mbledhja e qeverisë. Detajet të cilat do dalin nga ajo mbledhje ne do të kemi mundësi të diskutojmë sot në studio edhe me të ftuarit që do të kemi. Do të ndalim fillimisht se titujt kryesor të gazetave si e kanë bërë raportimin e një ngjarje të tillë, një tërmetit konsideruar si apokaliptik kolikëntan të medias së shkruar, e më pas rikthehemi sërish në studio me të ftuarit që do të kemi dhe me lidhje direkte me gazetarët të cilët meritojnë një vlerësim absolut së bashku me operatorët për qëndrimin në orë të tëra gjatë gjithë ditës së djeshme, e vazhdojnë të janë edhe ditën e sotme, ku përveç dhimbjes së jashtëzakonshme që kanë ndjerë, sigurisht kanë qenë her pas here edhe të rrezikuar për shkak të lëkundjeve të forta të tërmetit. Ndaj më lejoni që përpara se të ndalemi në titujt kryesorë të gazetave, një falënderim të kemi për gjithë kolegët e medias të cilët kanë qenë dje të palodhur në krye të detyrës. Titujt kryesor të gazetave e mërkur 27 nëntor, Gazeta Panorama. Tronditet Shqipëria, tërmeti i tmerrit shëm pallate dhe shtëpi, 23 vdesin në ngërmadha. Meta, Rama dhe Basha te banorët vinë ekspert nga Kosova dhe vendet e Bashkimit Evropian. Nën e bir nuk e dalin dot në Thuman, e reja i humb vajzën 8 vjeçe në Durrës. Panik dhe shpresë 20 minuta pas tërmetit, nëna lind binjak. Si u shpëtuan në rënoja 44 fëmijë të moshuar, dyshime për 2 pallatet e Thumanës ishin të dëmtuar. Tërmeti dhe solidariteti nga Gron Gjekmarkaj, ra ky tërmet dhe u pam nga Alfred Peza. Gazeta Shekulli, Thuman, pallati i vdekjes përpin familjen Cara, fleti mbijetuari. Apeli para tërmetit përforconi ndërtesat e vjetra. Tragedia, familja Lala në ngërmadh, shpëton 17 vjeçari. Tërmeti apokaliptik, 23 viktima, 650 plagosur. Gazeta shqiptare, Shqipëria në rënoja, apokalipsi, 24 të vdekur, 650 plagosur. Kujdes me non-grata nga Jorgji Kote. Fort pas solidaritetit njerëzor nga Fatos Çoçoli. Nga Rita Ora dhe Dua Lipa te Tajna si e përjetuan vipat e muzikës tërmetin. Drama e nënës që u shua me vajzën 8 vjeçare. Meta në terren, situatë dramatike, anullohet pritja për 28 nëntorin.
Edi Rama, pa besi e madhe natyrës, Basha, solidariteti pa kushtozuar. Solidarizohet e gjithë Kosova, ndihmë ekspertët dhe hapje dyersh. Dëme në amfiteatër dhe muze, teatri në këmbë mbledh ndihma për të dëmtuarit. Gazeta Dita nga Shaban Murati, Rusia arrit shpejtësinë e ndërhyrjes në Ballkan. Lista e 507 familjeve të dëmtuara që dëmshpërblehen. Një dëshmor i pashpallur i Hotit. Katastrofa, këtë herë nuk falim, mbi 20 të vdekur, 600 të plagosur, ka të tjerë në rënoja. 30 sekondat e ferit, historitë më të dhimbshme, foto dramatike mes viktimave, fëmijë, nën me fëmijë, familje të tëra. Thumana, tragjedia e paralajmëruar, dëshmitë e banorëve të pallatit të Shembur kishin 2 muaj që kërkonin ndihmë. Këshilla nga ISHP dhe sismologët ç'duhet të bëjnë përpara, gjatë dhe pas tërmetit në rast se lëkundjet përsëriten. Gazeta Tema, ambasadat Rama thumbon metën, jeta e shkurtër zbëhet gam-gam. Jari dyshon se meta e provokoi tërmetin nga frika e 8 dhjetorit, nga Merkel dhe Macron deri tek fqinjet në blok për të na ndihmuar. Tërmeti tragjik, 22 viktima e mbi 600 të plagosur, sot ditë zie. Shqipëria në dorë të Zotit shkundet nga 250 goditje, më pak se 24 orë. Orë pas ore me tragjedinë e djeshme pas tërmetit apokaliptik, ndërhyrja e forcave të armatosura dhe policisë për shpëtimin e jetëve në rënoja. 22 të vdekur, 45 të shpëtuar, Ministra e Mbrojtjes Gjaçka bën bilancin e tërmetit 6.4 ball, u shoqërua me 250 pasgoditje, shteti në këmbë. Shqipëria me panoramë marramëndse, njerëzit me karrocerie automjetesh, me rroba banji të qepura vetë. Përse ndodhin tërmetet në Shqipëri nga Ervin Kasaj? Ra ky tërmet dhe u pam nga Alfred Peza, duar dhe këmbët e Perëndis nga Ylli Doçi, mbi solidaritetin e vërtet dhe profetët e rem. Gazeta Mapo, tërmet 8 ball, katastrofë në Durrës dhe Thuman mbi 20 të vdekur. Tërmeti që shkatroi Durrësin në vitin 1267 për shkrimi historianit bizantin. Shqipëria në pikëllim vazhdojnë operacionet e kërkimit në rënoja. Argumentet për ekzistencën e Zotit. Opozita kërkon shpalljen e emergjencës kombëtare. Kur është e jashtëzakonshme gjendja që të shpallë Rama. Një qysçi, një karkalec, njerëz me rënoja në duar dhe propaganda. Portreti live apo teprohet me portretet e viktimave nga Blerina Gjoka. Mbështetja ndërkombëtare për Shqipërinë e para Kosova. Koha jon, tragjedi kombëtare, Shqipëria goditet nga një tërmet shkatërues, të dhënat paraprakje të institucioneve flasin për 26 të vdekur, 650 plagosur dhe njerëz në rënoja. Lotë dhe dhimbje, tërmeti vrasës gjunjëzon vendin. Shkollat, kopshtet dhe çerdet do të qëndrojnë të mbyllura edhe ditën e sotme. Komuniteti ndërkombëtar shpreh gatishmëri të ofrojë ndihmë për Shqipërinë. Lulzim Basha thiri i qeverisë shpallni gjendjen e jashtëzakonshme. Kryeministri Edi Rama, kjo ka qenë një ditë e rëndë për kombin shqiptar. Meta tu gjendemi pranë në çdo mënyrë vëllezërve dhe motrave tona më të dëmtuar. Panorama Sport, krisja me Partizanin, Jasi Mala e tërboi Demin. Tërmeti apokaliptik shtyhen kampionate. Tragjedia me 24 të vdekur, bota e sportit solidarizohet me Shqipërinë. Lewandowski vë rekord europian, Dybala ma gjep Juven dhe Rihanën. Kuksi dhe derbi Tirana në provën e zjarrit. Inter je ka si finale kontingente për revansh. Krasniqi si na ringjalli Ilir Daja. Rënja paralajmëruese nga Besnik Dizdari. Jemi rikthyer në studio edhe më lejoni që të prezantoj sismologun Llambro Duni. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi që jeni këtë mëngjes me mua në 7:05. Përshëndetje. Faleminderit për të informuar dhe qytetarët dhe sigurisht për të dhënë atë informacionin që kemi të gjithë shumë të nevojshëm, ku pas të merrit kaluar ditën e djeshme dhe pas atyre statistikave të cilat janë realisht të frikshme, kam përshtypjen që qytetarët të shumtë jo vetëm në zonat ku është ndjerë më shumë tërmeti apo afër epiqendrës, po edhe në Tiranë dhe në zonat të tjera kanë kaluar natën jashtë dhe në frikën e asaj çka do të ndodhi. Kështu që informacionet që do t'i japim do të jenë shumë të nevojshme. Por përpara se të kalojmë tek biseda, të lutem kërkoj vetëm 2 minuta për të dhënë edhe një herë një informacion të përmbledhur të asaj çka ka ndodhur edhe lajmet e fundit të cilët raportohen
nga institucionet zyrtare dhe gazetarët tanë në teren. Pra Klajdi Qato është nxirr nga ronojat pas më shumë se 19 orësh, pas pak ne do të kemi edhe videon e momentit të nxjerrjes së Klajdi Qatos. Ka qenë një operacion vërtet shumë i ndërlikuar i ekipeve shqiptare edhe grekëve, një operacion vërtet shumë i vështirë, por i suksesshëm kërkim shpëtimi. Sipas të dhënave të Agjencisë Mbrojtjes Civile dhe i gjejmë që prej mëngjesit të dieshëm, pra nga ora 3:54 ku goditja kryesore pati magnitutë 6.3 ba dhe deri në momentin që po flasim janë shënuar 310 pas goditje. Të korrigjoj, 520 deri në këtë moment që po flasim. 520. Okej. 520 goditje. Operacionet e kërkim shpëtimit kanë vjuar gjatë natës në Durrës, ku u shpëtua Klajdi Qato, ndërsa në Thuman kërkimet do të rinisin pas pak minutas pas ndërprerjeve disa orëshe për shkak të vështirësive të natës. Sipas informacioneve paraprake, 24 persona kanë humbur jetën, 650 janë lënduar dhe 45 persona janë shpëtuar. Në kampingun e Thumanës dhe pranë objekteve të dëmtuara janë ngritur 67 të çadra, në të cilat janë akomoduar 700 banor. Pranë kampingut të ngritur në qytetin e Durrësit dhe fshatin Ishëm, Manës, Sukt dhe Katundiri janë ngritur 181 çadra ku janë akomoduar dhe rreth 1450 banor, si dhe janë montuar 10 banja fushore. Mbi 200 specialistë të kërkim shpëtimit dhe emergjencave civile nga Greqia, Turqia, Franca, Italia, Kroacia, Rumania, Zvicera, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Malizi, Maqedonia e Veriut kanë bërritur orë pasore në Shqipëri dhe kanë asistuar ekipet shqiptare. Ky është një informacion më i përmbledhur. Zotë Duni, 520 pas goditja. Po, sipas informacioneve që unë kam të pak minuta përpara nga operatorët tanë që qëndrojnë përpara aparaturave dhe që monitorojnë gjithçka që ndodh në zonë dhe në gjithë territorin. Është një ngjarje sismike mjaft e fortë. Unë duhet të them, e kam përsëritur mjaft herë, dje të paktën në gjitha komunikimet që kam patur, madhësia 6.3 në këtë zonë është pak a shumë madhësia e ngjarjeve historikisht që kjo vatër tërmetesh ka prodhuar. Në një farë mënyre atë potencialin e akumuluar, ka çliruar tashmë. Kështu që unë nuk mendoj që ne do të kemi ngjarje të kësaj madhësie që janë shkatërruese. Sigurisht në ditët, në javët dhe ndoshta në muajt që vijnë do të ketë një seri lëkundjesh të cilat do të vinë gradualisht duke u shuar. Po njerëzit nuk duhet të shqetësohen për këtë. Në një farë mënyrë është fizika e kësaj gjëje funksionon në këtë mënyrë. Energjia akumuluar për shkak të përplasjes së pllakave tektonike është nëpër masa kolosale dhe gjithmonë nuk është se e gjithë energjia çlirohet me goditjen kryesore. Ka një farë energjie të mbetur, e cila kërkon një sër lëvizjes të pllakës të çlirohet gradualisht. Ky proces do të zgjas disa, sepse duhet ta kuptojmë është një thyerje, ndodh një thyerje në brendësi të tokës, ndodh një spostim në të dy anët e pllakave tektonike dhe ato nuk vendosen në pozicionin përfundimtar menjëherë. Duhet një farë kohë që ato të stabilizohen. Dhe kjo sjell pas goditjes? Dhe kjo sjell pas goditjes. Ka në rrezik që të ketë goditje më të forta nga Nuk ka mundësi që të ketë goditje më të forte se sa kjo që përjetuam mëngjesin e dieshëm. Do të ketë goditje të cilat do të ndihen në rajon. Por në këtë moment është e rëndësishme të themi që ka një seri strukturash të dëmtuara, njerëzit janë kushte të vështira, shumë kanë frikë të hyjnë dhe me të drejtë. Dhe çdo vendimmarrje që do të merret për banesat që që strehojnë njerëz, duhet të bëhet në përputhje me këshillat e ekspertëve të cilët monitorojnë gjithçka. Nëse struktura është përcaktuar si e pabanueshme, nuk duhet të hyjnë njerëz, sepse një lëkundje sado e vogël mund ta shtojë dëmin që është shkaktuar tashmë dhe mund të rrezikojë jetë njerëzish. Kështu që gjithçka duhet bërë në përputhje me rekomandimet e ekspertëve, me rekomandimet e punonjësve që janë të angazhuar për administrimin e këtij. 520 lëkundje që ju përmendët pak më parë, intensiteti i tyre ka ardhur në rënje? Intensiteti i tyre po vjen gradualisht në rënje. Por përsëris, midis tyre mund të ketë edhe ngjarje që janë në një nivel pak më të lartë dhe që do të ndihen.
Po kjo nuk duhet i shqetësojë njerëzit. Njerëzit duhet i shqetësojnë nëse hyrë në struktura që janë të dëmtuara. Kjo përbën rrezik. Në këtë kohë, ata mund të vazhdojnë të përdorin ashensorët në pallate, por shumë të cilët nuk kanë pasur asnjë lloj dëmtimi? Duhet bërë gjithçka në përputhje me rekomandime që do t'japin ekspertët, edhe ashensorët patjetër, po. Nëse ato nuk kanë dëmtime dhe njerëzit duhet të këshillohen me specialistë për të parë, duhet gjithçka në zonën e Durrësit dhe rreth duhet monitoruar me vëmendje në të gjitha aspektet, sepse ka raste që janë dëmtuar dhe ashensorët dhe janë të papërdorshëm. Mirë, me këtë ritëm që po ecin dhe me këtë intensitet që kanë qenë pas goditjet, e kuptojmë që do të zgjasin disa ditë, ndoshta javë, qoftë edhe muaj. Por domethënë sa kohë duhet që qytetarët, sepse e thamë edhe nga informacionet edhe sa nisim direkt emisionin që një pjesë e madhe e njerëzve kanë qëndruar jashtë nga Afrika edhe kanë kaluar edhe në zona të cilët nuk janë të dëmtuara ose banesa të cilat nuk kanë pasur dëmtime edhe në kryeqytet. Tani këta njerëz kur mund të themi që mund të rikthehen në shtëpitë e tyre nëse nuk kanë pasur dëmtime? Nëse nuk kanë pasur dëmtime dhe strukturat janë të përcaktuara nga ekspertiza që është bërë që ato nuk kanë, ato mund të kthehen, patjetër. Por gjithmonë në këshillat e ekspertëve dhe specialistëve, të cilët do t'japin lejen që ato të popullohen ose të vënë re që nuk ka dëmtime. Domethënë strukturat, banesat e kanë përballuar mjaft mirë goditjen e ditës së dieshme. Ishte një goditje e fuqishme, zotë Duni? Është shumë e fuqishme. Është tërmeti më i fortë që vendi jonë ka përjetuar pas tërmetit vitin 1179, i cili ka pasur një madhësi të konsiderueshme, ka qenë në kufi me malin e zi, mjaft pranë kufirit tonë dhe ka shkaktuar 35 viktima në atë kohë. Në shikoj gjatë relativisht 20 vjetë që ne kemi patur tërmete, po të madhësisë më të vogël, jo në këto përmasa dhe pra një qendër të banuar, sepse rajoni Durrës, Tiranë është pjesa ku popullata e vendit është e përqendruar më shumë, kështu që dhe përjetimi dhe efekte që këto lëkune shkaktojnë në mjedis, në disë ndërtuar në njerëz dhe pasuri në njerëzve tjerë është gjithashtu sigurisht më i madh. E kuptojnë. Mirë, ndërkohë, shumë njerëz e bojnë lidhjen edhe me tërmetin e 21 shtatorit, i cili gjithashtu shkaktoi panik të jashtëzakonshëm edhe pati dhe në atë kohë objekte, ndërtesa, banesa të cilat u dëmtuan. Ka një lidhje midis tërmetit të 21 shtatorit dhe tërmetit të 26 nëntorit? Janë tërmetet të gjeneruar nga e njëjta linjë tektonike. Sigurisht nëse një linjë tektonike aktivizohet mund të sjellë edhe kombinime të kësaj natyre. Domethënë të kemi një ngjarje me masë më të vogël, siç ishte 5.8 datë 21 shtator, dhe një ngjarje tjetër pas 2 muajsh që e këtyre përmasave. Janë ngjarje që shoqërojnë dhe të lidhen me një aktivitet të caktuar përgjatë një linje që ne njohim mjaft mirë, zona e përplasjeve midis pllakës afrikane dhe pjesës saj që është zona e Adriatikut me pjesën e Euroazis, të cilat gjejnë të themi gjejnë terren në bregdetin tonë dhe që historikisht ka prodhuar tërmete shumë të fortë përgjatë gjithë vizë bregdetare të vendit tonë. Mund të rrezikojë një tjetër? E kuptoj që saktësia nuk është asnjëherë absolute dhe sigurisht nuk flasim nga eksperjenca edhe nga disa të dhëna shkencore. Po në këtë moment unë nuk mund të prononcojmë se rrezikon. Do të duke qenë vend sismik, e kam thënë gjatë gjithë kohës që jam aktiv në këtë fushë, vendi jonë është vend sismik, tërmetet kanë ndodhur, është në dinamikën e fenomenit që aty ku ato kanë ndodhur do të ndodhen përsëritën, por ne nuk mund të japim asnjë prononcim lidhje me kohën, vendin e tjera. Këto janë gjëra që ne nuk mund t'i zgjidhim. Hipoteza të cilat ne nuk mund të rrezikojmë që edhe të prishim punë sepse nuk ka kuptim. Nëse nuk janë gjendje që të thuash me saktësi kur dhe sa është e pamundur. Por në këtë filozofinë e kësaj gjëje, se si menaxhohet, ka rëndësi dy gjëra të rëndësishme. Ne dim historikisht se ku ka ndodhur tërmetet. Dhe aty ku ka ndodhur, do ndodhin prapë. Kjo është ligjësinë. Pra vat rast, le të themi janë të njohura. Ne dim se çfarë fuqie kanë ato, historikisht, çfarë dëmesh kanë bërë etj. Në këtë kuptim duhet çfarë duhet bëjmë? Duhet ndërtojmë mirë.
E kuptoj. Mirë, të kërkoj ndjes për pyetjen naive ndoshta, po kam dëgjuar shumë qytetarë edhe nga videot të cilët qarkullonin ditën e djeshme në rrjetet sociale, të cilët thoshin kishte një ndryshim i tërmetit të datës 21 shtator datit të djeshmit, sepse lëkundjet nuk i kishin majta zjatas, por kishte një ulje një tjetër lloj lëkundje. Ka lidhje? Ka tipologji të ndryshme? Të dyja tërmetet janë relativisht të thellë. Në një farë mënyrë kjo ka ndikuar që të kemi një zbutje të efekteve të tyre në sipërfaqe, janë mjaft pranë dhe në të tilla raste lëkundja e parë gjithmonë vjen vertikale, pastaj si kalon kjo fazë fillojnë lëkundjet horizontale. Në të gjitha rastet të dyja llojet e lëkundjeve janë të kombinuara. Në fillim lëkundje vertikale. Pra janë të dyja të kombinuara, kështu që janë momente frekuenca ndryshme kur janë filmuar, po janë të njëjta gjë. Fakti që ka qenë në det, e ka bërë më të lehtë ndihet më pak apo më shumë? Jo, nuk ka të bëj fare, shumë thellë, nuk ka të bëj fare. Mirë, Zotë Duni, edhe një herë për të gjithë qytetarët të cilët na ndjekin, sepse janë shumë të rëndësishme, ne gjatë ditës i kemi shoqëruar me mesazhe, por duhet vazhdojmë ta bëjmë edhe sot, sepse më vonë do flasim edhe me psikolog, goditja është e madhe, sidomos kur janë edhe fëmijë të vegjël që ndonjëherë kanë pësuar realisht traumë nga ajo që kanë ndodhur ditën e djeshme. Çfarë duhet të kenë parasysh, sepse jeta është mbi të gjitha, edhe shëndeti është mbi të gjitha. Në këtë situatë thash, shqetësimi kryesor është për njerëzit që janë prishur shtëpitë dhe që kanë mbetur jashtë. Qeveria po merr masa që ato të strehojnë, nuk duhet të ketë asnjë tentativë për të hyrë në banesa të cilat janë ushthequr, domethënë ekspertë që i kanë vizituar dje kanë thënë që janë të pabanueshme. Nuk duhet të tentohet, sepse rrezikojnë shumë. E përsëris, një lëkundje sado më e vogël mund ta arris, mund ta triggeroj, ta nxjisë atë shkakti dhe godina mund të dëmtohet më shumë. Kështu që njerëzit do psojnë dëme më të mëdha nëse hyjnë në struktura të pabanuara. Pjesa tjetër pastaj duhet menaxhuar me qetësi, me rregull, me disiplinë për ta kaluar këtë fazën emergjente dhe për të mundësuar pastaj një rifillim të kushtojve normale të jetës. Do na duhet kohë se derisa të mësohemi me. Po patjetër, një mendim në këtë rast shkon për gjithë ata njerëz aty që po punojnë më shumë se 24 orësh për të shpëtuar jetën e njerëzve dhe realisht gjithë solidariteti jonë shkon me ekipet e shpëtimit, të cilat me vetë mohim po punojnë në këto orë për të nxjerrë nga rënojat dhe një lirën e fundit që do t'jetë gjallë, do t'jap shenja jete. Zotë Duni, faleminderit që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05 edhe faleminderit edhe për prezencën tuaj në media në këto ditë ku ankthi dhe paniku i qytetarëve ka qenë i madh edhe fjala e ekspertëve ka shumë vlerë dhe ndikon edhe në qetësimin e situatës. Faleminderit. Punë të mbarë edhe në vim sepse di që do të shkoni në punë dhe do të jeni të ngarkuar. Ne do të lidhemi tani direkt me mbledhjen e qeverisë që ashtu sikurse thash ka nisur prej orës 7 të mëngjesit për të ndjekur një pjesë nga diskutimet që do të bëhen atje. Ka pasur diskutime dhe pikpyetje të mëdha nëse qeveria sot do të shpall apo jo gjendjen e emergjencës. Kjo është një çështje e cila ngelet për të parë dhe për të trajtuar në vijim. Do t'i lutesha regjisë që të jemi tani direkt me pamjet aty ku po zhvillohet mbledhja e qeverisë në këto momente për të ndjekur diskutimet. Për masave të jashtëzakonshme që nga ata të cilët rrezikuan jetën e tyre duke shpëtuar jetë të mbetur e pezull në fijet perit deri tek ata që pritën dhe trajtuan gjithë infrastrukturën e ngritur të shërbimit qytetësor me qindra të plagosur, ndër të cilët një numër i vogël në kushte rreziku për jetën. Dhe në këto 24 orë të zymta ka pasur për diskutim në të gjithë harkun kohor një fill të pandërprer drite si rezultati një angazhimi nga ata që kanë qenë të ekspozuar në vijën e parë dhe solidariteti mbreslënës kuptimin e plot fjalës
nga i gjithë kombi ynë dhe nga miqt dhe partnerët e vendit tonë. Duhet të shpreh mirënjohje të pakufishme për reagimet vërtet thellësisht ngushëlluese të ambasadave të Shtetit Bashkuara dhe Bashkimit Evropian, që qysh në çastet e para janë vënë lëvizje për të na shprehur gatishmërinë e tyre të plot në mbështetje të popullit shqiptar, të gjitha familjeve dhe të gjithë individëve të prekur nga kjo fatkeqësi. Dhe vijim për Presidentin e Republikës Kosovës, Kryeministrin e Italisë, i cili ndër miqt dhe partnerët e pa zëvendësueshëm të vendit ka qenë ai që ka çelur serinë e komunikimeve të drejtë për drejta, duke u predispozuar plotësisht për të ardhur në ndihmë njerëzve dhe qeverisë sonë në përballimin e kësaj situate vërtet shumë sfiduese. E më pas kryeministri i Greqisë, i cili përveç tjerëve ka sjell me njëherë duke devijuar programin ministrin e jashtëm me një delegacion të gjerë në teren, presidenti e Francës, i cili po ashtu pasi kemi komunikuar disa herë, edhe pse në të njëjtën kohë është përballur me një fatkeqësi të madhe për Francën, humbjen e mbi një dyzinë jetësh të ushtarëve francezë të angazhuar në misionin paqërruajtës në Mali, ka vënë lëvizje Ministrinë e Brendshme të Francës dhe strukturat e posaçme që më pas janë transmetuar në një paket prej 3 misionesh drejt Shqipërisë, duke nisur nga pasditja e djeshme dhe me gatishmërinë për të vazhduar edhe sot sipas nevojës presidentin e Turqisë, i cili ka komunikuar në fillim gjatë dhe pastaj edhe në mesnatën e ditës djeshme, duke konfirmuar vimësisht gatishmërinë për të bërë gjithçka që është e nevojshme në ndihmë të plagosurve dhe të familjeve përtej misionit special të parit të mbritur po ashtu në
mbusmbrëmjen e djeshme për t'u pasur nga disa misione tjera. Kabinetin e kancelares që ka vënë lëvizje mekanizmin e solidaritetit, presidenti i Serbisë që po ashtu si gjithë tjerët ka shprehur të gjithë gatishmërinë dhe ka dërguar një mision special. Kryeministrin e Kroacisë. E ndërkohë duhet ta arreshtoj për të mos harruar kurse si një shprehje të posaçme e solidariteti nga miqtë të DUS, partisë kryesore të koalicionit në Gjermani, të cilët jo vetëm kanë dërguar një seri impresionueshme mesazhesh nga antarët të grupit më të madh parlamentar të Bundestagut, por edhe janë solidarizuar konkretisht duke shprehur gjithë gatishmërinë për të bërë çfarëdo që tjetë mundur për ta në kushtet e çfarëdo nevoje për ndihmë. Dhe po ashtu dua të falenderoj këtu edhe qeveritë e Rumanisë dhe të Zvicrës që pas një komunikim të drejt për drejt kanë lëvizur menjëherë dhe kanë nisur drejt Shqipërisë 2 misione të posaçme të kërkim shpëtimit, së bashku me princin e kurorës së Arabisë Saudite që ka transmetuar si të gjithë tjerët ngushëllimet më sinqerta për popullin shqiptar, për familjet që kanë humbur njerëz të tyre apo që kanë të plagosur në familjet e tyre, duke shprehur të gjithë gatishmërinë për të ndihmuar me çfarëdo qoftë tjetë nevoja. Por ky fill drite do të kishte qenë i paplot nëse nuk do të ishte një solidarizim i jashtëzakonshëm nga Shqipëria, e Kosova, diaspora, dhe për çudinë, mbase më thoni time, nga një numër i konsiderueshëm i mediave italiane, jo për çfarë kanë bërë në aspektin e fushës së tyre profesionale, po për aq shumë mesazhe që kanë dërguar duke shprehur gatishmërinë për të përfshirë në çfarëdo lloj procesi ndihme dhe solidariteti. Duke i falenderuar të gjitha trupat e jashtëzakonshme që menjëherë janë përfshirë në terren dhe janë bashkuar trupave tona të cilitura në orët e fundit bazdites dhe në orët e para të mbrëmjes, e kanë marrë leadershipin e operacioneve duke zotruar edhe një ekspertizë shumë domethënëse se sa e jona që në këtë fushë është fare fillestare për shkak se tërmetet janë një fenomen me cilin nuk jemi hasur në të shkuarën për shumë e shumë dekada. Am lejoni që të bëj një falenderim shumë posaçëm për trupat speciale të Kosovës, të cilat kanë mbritur të parat dhe kanë shfaqur një kapacitet domethënës dhe vërtet impresionues
profesional në mbështetje të trupave tona. Tani, ndërkohë që operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë dhe këtu pa dashur të bëj asnjë dallim midis të gjithë anëtarëve të kabinetit qeveritar që secili dhe secila në vijën e vet të këtij fronti të vështirë kanë bërë më të mirën. Dua që sidoqoftë të bëj një falënderim të veçantë zonës kryeministrit, ministrit brendshëm, ministrës energjisë dhe infrastrukturës, ministrës mbrojtjes, ministrës shëndetësisë, që për shkak të detyrës kanë qenë shumë më të ekspozuar drejt për drejt në përballjen. Kemi qenë live me mbledhjen e qeverisë, e cila është duke u zhvilluar që prej orës 7 mëngjesit, rezultate ka qenë kryeministri Edi Rama, i cili ka bërë edhe një panoramë të situatës deri tanishme, se cilat janë vendimet që do të marrë qeveria për të ardhur në ndihmë banorëve të prekur nga tërmeti i datës 26 nëntor. Kjo është një çështje të cilën ne do ta dëgjojmë dhe do ta transmetojmë edhe në vijim të emisionit 7:05. Lejoni të falenderoj dhe t'i them mirë se erdhen në këtë mëngjes Napolon Laskës, nga aktivisti i nismës Turje. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Shumë kënaqësi Napolon që je këtë mëngjes me mua në 7:05. Faleminderit juve për ftesën. Edhe pas shumë orësh që keni qenë në terren, vazhdoni të jeni, strukturat tuaja vazhdojnë në terren, gjetë pak kohë për të ardhur në studio dhe për të thënë edhe me qytetarët për të ndarë ato informacionet e para edhe aktivizimin tuaj. Por fillimisht, të lutem, dua të ndal edhe një herë tek pamjet filmike, tek video e siguruar nga operatorët në terren të shpëtimit të Kladi Qatos, 25 vjeçarit që pas 19 orësh në Rënoja ka arritur që të dalë nga aty. Ka qenë një operacion i suksesshëm i forcave greke në bashkëpunim edhe me ato shqiptare. Ka qenë një punë e jashtëzakonshme, e cila fatmirësisht është finalizuar me një rezultat pozitiv. Këto janë momentet e mbrëmjes së djeshme. Le të themi që para orës 12 në drekën e djeshme është konstatuar, ekipet e shpëtimit kanë arritur që të komunikojnë me Kladi Qaton dhe më pas ai ka qëndruar aty dhe për shumë orë të tjera, derisa kanë ardhur edhe ekipet nga Greqia, edhe të cilët kanë realizuar një ndërhyrje shumë të vështirë, por që ashtu sikur se thash, ishte një lajm shumë i mirë që na ka gëzuar në një ditë tragjike siç ishte ajo e djeshmja. Këto janë pamje të cilat ne jemi duke i ndjekur në ekran. Kladi Qato ishte djali pronarit të Vilmës Palma, e cila ka qenë një nga godinat e cila është rënuar tërësisht ditën e djeshme nga tërmeti 6.4 ball. Pronari i këtij hoteli ka humbur ditën e djeshme babain e tij, ndërsa nëna, djali dhe një nga punonësit e hotelit, i cili ka qenë aty në momentin që ka ndodhur edhe tërmeti, kanë arritur që të shpëtojnë, kanë pasur dëmtime të lehta, por fatmirësisht janë gjallë. Këto janë pamjet të cilat janë arritur të sigurohen ditën e djeshme.
Të paktën nga informacionet që ne kemi arritur që të sigurojmë dhe nga kontaktet e dieshme që kemi pasur me gazetarët tanë në terren, gazetarja Qenë Lahasa, e cila ka ndjekur nga afër edhe gjendjen në zonën e plazhit në Durrës, aty ku ndodhi dhe Hotel Palma, na ka raportuar që të paktën nga informacionet e fundit rreth orës 21 të mbrëmjes së dieshme, ekspertët grek së bashku me ata shqiptar kanë arritur që të hapin, të krijojnë një tunel, themi, gati 10 metra për të nxjerrë trupin, për të nxjerrë Klajdi Qaton, i cili ishte shumë orë në rënoja. Ένα, δύο, τρία, εμάκ. Και εσείς, ας το παιδί να φύγει τώρα. Κάτι. Να πω εγώ μέσα στο χωρίο. Να πω εγώ να σε κράσω. Ελάτε. Πάμε. Πιάστε από εκεί είναι το βάρος περισσότερο. Άστο λίγο. Εκεί είναι το βάρος, μπροστά είναι. Από τα πλάγια πιάστε. Ky ishte një nga ato lajme të gëzuara në një ditë vështirë, në një ditë tragjike por Shqipërinë, siç ishte 29 nëntori, i cili do të mbahet më të gjatë. Dalimi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi sërish në studio së bashku me aktivistin e nismës Turje Napolon Laska për të diskutuar për situatën.